Tensioni në rritje të opozitës dhe paralajmërimet për proteste skenar deri në bllokim rrugësh, aeroportesh e universitetesh pas dënimit me një vit burg të Ervin Saljanit, të cilin demokratët e cilësojnë si të dënuar politik, për ish numrin 2 të qeverisë, kanë një tjetër prapasken. Kanë të bëjnë me çeljen e negociatave të Shqipërisë në datën 15 tetor. Deputeti socialist Erjon Braçi akuzoi kundërshtarët politik se po përpiqen vetëm të sabotojnë procesin e integrimit, pasi shumica prej tyre e kanë dashur Saljani në burg. Ky tensioni që po përcillet tani, do ikim nga parlamenti, do t'i vëmë zjarrin parlamentit, duhet akne ekstreme, kush ka kërcë që të përballoj aktet ekstreme, kështu me radhë, nuk ka të bëjë me fatin e njërit ndër ta. Madje, një pjesë e tyre që bëjnë tani si të përvoluar, kanë qenë më të zëllshmit për të quar drejt burgut, pikërisht kolegun e tyre. Nesër, Komisioni i Integrimit dhe duhet që të miratoj draft pozicionin e Shqipërisë në negociata për klasërin 1 për këtë pobëdhet e gjitha. Nuk e kanë dashur kur dhe nuk e duan as tani. Dhe do bëjnë çmos ta sabotojnë gjithë të proces që mund ta bëjë Shqipërinë edhe para vitit 2030 antare të Bashkimit Evropian. Nga kampi blu akuzave ju përgjigj kryetaria e komisionit për çështjet europiane Jorida Tabaku, duke e cilësuar këtë tezë një provokim të socialistëve. Ajo sqaron për RTV se mbledhja e planifikuar për të zhvilluar këtë të premte, ku do të miratoj pozicionin negociues i Shqipërisë për kapitujt e parë, është shtyrë për të analizuar me detaje materialet. Partia Demokratike e ka nisur këtë proces. Ne dhe Evropa jemi një eskar provokim nga Partia Socialiste që e ndan PD-n nga Evropa. Angazhimi jo në këtë proces ka qenë i qartë. Sot kishte nevojë për kohë për t'i analizuar në detaje materialet, pasi 24 orë nuk ishin të mjaftueshme. Opozita ka paralajmëruar për shkallëzim të aksionit opozitar jo vetëm përmes një proteste kombëtare që do të mbahet më 6 tetor, por përmes revoltave të përshkallëzuara edhe në parlament.